mësuesja dhe aktivistja Ina Kasimati, u nda nga jeta para disa kohësh për shkak të kancerit, por përpara se të ndërronte jetë, ajo publikoi një letër akuzë të rënd për gjendjen në spitalin onkologjik. Kujtojmë se mësuese Ina u nda nga jeta 23/3/2024. Letra e saj është bërë virale këtë ditë, kur ka shpërthyer skandali i spitalit onkologjik. Letra e Ina Kasimatit: unë kur u diagnostifikova me kancer gjiri para 4 vitesh, operacionin e bëra te spitali onkologjik në QSUT. Jam operuar, unë dhe shumë pacient, në një krevat me 3 këmbë, dhe mu hoqën të gjitha limfonodulat, pasi kështu ishte aparatura. Më pas shefja e terapisë, doktoresh Dhurata, nuk më dha terapinë sipas protokollit, dhe vetëm kur shkova në Itali për vizitë, e mësova këtë gjë. Kur u ktheva dhe ja thash doktoresh Dhuratës, ajo më tregoi listën e pacientëve që prisnin prej disa muajsh të merrnin Zoladexin. I shkruajta atëherë drejtorit të përgjithshëm zotit Enkelioti, asnjë përgjigje. I shkruajta ministres zonjës Manastirliu, asnjë përgjigje. Pastaj një shoqe më sugjeroi të shkruaja kryeministrit. Mu duk absurde, por e bëra. Dhe për gjysmëore drejtori i spitalit më shkruajti një SMS, të lante gojen: zonja Kasimati, ju e keni marr ilaçin me farmacinë e spitalit. Qesharake. E kundështova dhe i shkrueta që nuk e kam marr ilaçin dhe as që e dija ku ishte farmacia e spitalit. Pas disa ditësh më telefonuan dhe u futa në listë për ilaçin. Pas 3 vitesh, kur më përsërit sëmundja dhe u bë publike thirrja për të më ndihmuar financiarisht, dhe ikja jashtë dhe qindra shqiptar filluan të më mbështesnin, më mori në telefon ministrja, zonja Manastirliu, dhe më pyeti për shëndetin. I thash duhet të iki në spital jashtë, pasi spitali onkologjik për mua ishte kthyer në një tmerrshje tek dera e hyrjes, ku të shtynte polici dhe koordinatori. Ndërsa në dhomën e vogël të onkologës, u shkoja çdo 3 muaj për ironi, pas Covidit ishin 2 mjek, që thjesht mbushnin kartelen dhe ikja bëja terapinë. Asnjë krevat në dhomë, as stetoskop, as privatësi të komunikoje me doktorin. Tek dera prisi në këmbë në radhë. Nuk e di nëse keni shkuar në spitalin onkologjik. Në katin e parë ku janë vendosur foto nga Shqipëria turistike me një diçitur në anglisht të një firme farmaceutike, bëje tani atë që pacienti ka nevojë më pas. Aty ishte edhe një fotografi nga një kishë në Voskopoj, ku në oborr ishte një varr. Kur e kam parë jam tmerruar. I bëra foto, ja dërgova drejtorit, e postova edhe në faqen time në Facebook dhe më pas u hoq. Para se të nisesha në Francë, falëmbështetjes së shqiptarëve dhe jo të shtetit, unë prisja përgjigjen e biopsisë, por nuk e mora pasi në spital mungonin kitet. Ndërkohë në ato korridore spitali kam takuar familjarë të pacientëve aty, të shqetësuar për mungesë të ilaçeve, kimioterapisë, për të mos folur për skanerin që ngelet si një gjë e rrallë që të bëhet, dhe jo si një procedurë rutinë për të ndjekur nesurinë e trajtimit mjekësor apo analizat ilaçet. Një pacient që derdh sigurimet shëndetësore nuk ka pse t'i shkruajë doktorit, ministrit apo kryeministrit. Në cilin vend të Evropës ndodh kjo? Shërbimi shëndetësor duhet të jetë një normalitet nëse trajtohesh. Operohesh në spitalin publik dhe nëse nuk bëhet aty, skena e sigurimeve shëndetësore e merr përsipër mbështetjen e pagesës së pacientit. Pse pasi bëhesh publik dhe kërkon ndihmë, ministria të merr në telefon dhe lan moralin që shteti e dha ndihmën? Jam kurioz të di në rastin e aktorit Fuga çfarë mbështetje i ka dhënë shteti, kur ai është një pagues i sigurimit shëndetësor. Po profesor Petrela, çfarë ka bërë konkretisht kur ai është doktor në spitalin publik dhe neurokirurgu më i mirë?